Ambasadori Amerikan në Kosovë, Jeffrey Hovenier, tha se nuk ka arsye që qeveria të mos ecë përpara me draft statusin e propozuar nga ndërkombëtarët për asociacionin e komunave me shumicë serbe. Hovenier thekse se kryeministri Albin Kurti ishte i gatshëm të pranonte atë propozim para dy javësh, ndërsa foli edhe për afatet. Sa i përket afateve, nëse e lexoni deklaratën nga kancelari i Gjermanisë, presidenti i Francës, kryeministri i Italisë ata përdorin gjuhë si urgjente, sa më shpejt që është e mundur dhe gjëra të tilla. Kështu që ekziston një urgjencë dhe një dëshirë për të lëvizur gjërat shpejt, dhe kjo është pjesë e bisedimeve me qeverinë tani. Nuk ka arsye që të mos lëvizin gjërat shpejt. Tashmë ambasadori amerikan tha se s'ka arsye që qeveria të mos avancojë me draft statusin. Kryeministri pranoi gatishmërinë e tij për të pranuar në të rërsia të vetëm dy javë më parë. Ne po ashtu po punojmë që të shohim se ajo bëhet si element i strategjisë sonë më të gjerë. Hovenier theksoi se kjo ka të bëjë me arritjen e zbatimit të plotë të gjithë obligimeve të arritura nga Kosova dhe Serbia, si marrëveshje mbaz ashtu edhe atë të orit. Në një deklaratë për media, ish kryeministri Sali Berisha ka reaguar pas vendimit të GKKO-s për lënë një fuqi të masës e sigurisë për bllokimin e pasaportës dhe detyrim paraqitje. Berisha thot se kjo shkresë është bërë nga Edi Rama dhe se është në kundërshtim me ligjin. Në mënyrë të përsëritur, se Sali Berisha do filloj proces në shekullit kundër Edi Rams dhe larove të ti. Berisha nuk la pa përmendur dhe prokurorën Enkelejda Milonaj, ku si pas ti është e lidhur me bandën e Elbasanit. Prokuroria Enkelejda Milonaj e denancuar 10 herë nga Sali Berisha për lidhët e saj me bandën e Elbasanit dhe që si sklave e Taulant Begojarisit ban prej vitesh në sirtar në kundërshtim me kushtetutën dhe konventen europiane të drejtave të njeriut. Dosjen e padis kundër Taulantit të saj, duke i mohuar të drejtën kushtetuese qytetarit kundërshtar dhe padis të Taulant Begojarisit, në mënyrë që ai të mos ngret dot padin gjykatë kushtetuese dhe më pas në gjykatën ndërkombëtare të Strasburgut për Taulantin e saj. Analisti politik dhe profesori Nezmedim Sfaiu ka shprehur besimin e tij se kryeministri i Kosovës Albin Kurti nuk do të kryejë një tradhti kombëtare duke krijuar asociacionin pa njëjën e Kosovës nga Serbia. U mendoj që ai tani nuk do ta bëjë këtë tradhti kombëtare, se jep asociacionin pa e marrë në këmbim njëjën. Njëjë është kur ngrihet flamuri i Kosovës në Beograd, ka thënë Sfaiu. Ai ka theksuar se asociacioni do duhet të kuptohet se është një mjet për të arritur njëjën, dhe se derisa flamuri i Kosovës nuk ngrihet në Beograd, sipas tij krijimi i asociacionit nuk ka kuptim. Ai ka thënë se njëja de facto dhe de jure përfshihet në planin franko-gjerman, dhe se ky plan sipas tij duhet zbatohet me vendosmëri se të braktiset. Plani franko-gjermane parashë njëjën de facto dhe de jure, dhe evropianët e kanë thënë këtë, ka deklaruar Sfaiu. Ai gjithashtu i ka bërë thirrje qeverisë së kryeministrit Albin Kurti të mësojë nga gabimet e qeverive të mëparshme dhe të mos i përsërisë ato, duke theksuar se përsëritja e gabimit është më e madhe se sa gabimi para prak. Asnjëra nuk duhet, as asociacioni, as zgjedhja nuk duhet të kemi. Asociacioni duhet më kuptuar që është çmim për njëjë dhe deri në momentin kur më nuk ngrihet flamuri i Kosovës në Beograd, nuk ka pse të krijohet asociacioni. Ai është në planin franko-gjerman dhe plani ose zbatohet ose nuk zbatohet. Kjo qeveri duhet të ketë mbledhur mend nga qeverit paraprake, të mos i përsërit gabimet e tyre, sepse përsëritja e gabimit është më e madhe se sa gabimi paraprak ka deklaruar ai.